verë. Pyetja ime kishte me qenë kjo. Parimi ynë themelor dhe orientimi bazik qëndron në bashkëpunimin rajonal të Kosovës dhe marrëdhëniet e mira me fqinjtë. Shtetet e rajonit, siç është Shqipëria, Maqedonia dhe Mali i Zi, i kemi vendosur marrëdhëniet diplomatike në shkallën e ambasadorëve. Përpos Serbisë, e cila në vazhdimësi tenton që të injorojë dhe të mohojë ekzistencën e shtetit tonë, duke e përfshirë Kosovën në kushtetutën e saj dhe përkundër rrugëtimit të saj në integrime evropiane. Parashtrohet pyetja logjike se sa do të jetë Bashkimi Evropian i përkushtuar që shtetit të Serbisë t'i ofrojë rrugëtim të mëtejmë pa prezencën e Kosovës në kushtetutë të tyre dhe dinamikën kohore të pranimit reciprok të shteteve mes Kosovës dhe Serbisë.